Po, normal, pas lojës në Lugë kanë qenë finale në vete, edhe e mira e atyre lojëve ka qenë sepse rezultati ka qenë shumë i ngushtë në secilën lojë dhe elementet i mësirat e kanë bërë dallimin ndërmjet ekipeve. Unë mendoj koncentrimi kryesor ka bërë dallimin sepse nëse shikoni edhe statistikat, cilë ekip ka qenë më i koncentruar e ka fituar lojën. Unë një herë kam thënë se çat gjatë kohës që Trepsha mund ta mpush vetëm Trepshën. Trepshën mund ta pushë vetëm Trepsha dhe qëndroi prapë pasoj për shkak se nëse i shihim statistikat mos përqendrimi i unë në ardhjet e humbja. Edhe lojt kanë qenë të mirë, fort organizume, prej se cilës ekip normal neve ajo që na ndodhi me trenerin dash të mos dash shfaqet tek disa lojtarë. Mirë, po na kena marrë forcën, kena luftu, fitoria u vendos në sekundën e fundit, gjë që për neve që tha dhe presidentin ajo na krenar me ato që a kena jep për qytetin ton, besoj që kena hala që a me jep, edhe jena të punu që a drejtim, po ndë njerë dhe fatin nuk për cilë. Drilan, vazhdimisht po e thejmë edhe po e përsërisim një kohë gjatë, më thonë, seria finale 2023 me Strepqës edhe PSK ka hynë historit, basketbolit tonë pavarën, Kosovarë, në thënë, pej në thënë ishit, në të dyshit, si një prej finaleve ma atraktive dhe ma dramatike. Ajo që fa kemi pa ka qenë fantastike, dhe rëso ndeshjet edhe para emisionit e biseduam, dhe më thonë, e thamë, dhe rëso ndeshjet dhe më thonë, në palestrë qoftë, në Minatori, apo në Karagashën për cilë prej vullneti dul me shifra zyrtare të FIBA-s 2370, po na shumë mirë dim që nuk janë ato shifra të kampionatit tregut. A kampionati tregut, po tashën play-off kanë qenë mbi 4000, atë duhet me qenë real, po ajo që na ka fascinuar kanë qenë, domethënë që në palestrën tjetër ku nuk është luajtur ndeshja, domethënë qoftë në Minatori apo në Karagash, kemi pas video projeksionet në ekranë gjigante me nga 2000-3000 shikues, thuse janë në ndeshje të basketbollit plus me 10000, 100000 që kanë shikuar nëpër televizion, atmosfera ka qenë, e kemi pa dhe vetë, mos të përsërisim. Në fund, kampioni është vendos pas 5 ndeshjeve, që shë tha Dulpiana, pas vazhdimeve në sekundën e funit. Si ka me kujtu Driloni këtë seri finale? Unë si shavis 5 finale, unë i shavë 10, se na i këna posë dhe 5 para finale, se ka një finale për para finale. Për këto të playoffit? Po, i këna qenë pak matë nga rkumë, nështa jo me largu barën për vetë, ose diçka, po me të vërtet ka qenë një kampionat, një ndër kampionatet ma të zotë në karierës. Kom lujtë shumë finale, kom lujtë shumë loj, po me të vërtet kjo kampionat ka qenë një për kampionatet ma të trona, du me thonë saj përket, për pas asaj kemi pas edhe luftat të drysh me pjashtë, se nga kanë sulmu shumë, aja nga ka bo, du me thonë, me ungarkupsi që i ke shumë, nga kanë luftu shumë, edhe në të vërtit ka qenë një edicion shumë i lodhshëm për neve si lojtarë. Ndërsa saj përket lojës, në të vërtit ka qenë një finale shumë e madhe, një finale që mendoj shumë që i ka shërbi shumë basketbolit tonë. Shpresoj që në talmen kemi, dhe me thonë, kontinuitet të një finaleve. Jo, veç një finale, dhe ta një vizin ashëm të stagnojmë ose diçka tjetër, po të kemi, dhe me thonë, kësi loj finale shumë në talmen. Që shkime e majtë me në ti? Ndështë ta... Agonë si zdoj lëjt tjetër, në nuk është që kompozë, në shka në angazhimin e kompozë, kështë që nuk po dija si më shprej, ndështë ta është një prej finaleve ma të zjarë ta viteve të fundit, aja këmë e konë, ku gjë ma shumë.